Gjëja më e mirë që ka bërë PD-ja kur ka qenë në pushtet. PD-ja veç ta marrë kur sa të bëhet një ndryshim për këtë popullin shqiptar. Se po shohim ndoshta ka pandemia që ka ra nga spitalet që shkojnë dhe çfarë na afrojnë domethënë shërbimi, e shohim qartë. Paktën më do zoti për popullin ton. Vije PD-ja pushtet. Kore sa diut? Unë mesha, ko paguj 60 bilek drita uj, 60, shumë dhe. Ta shi paguj 90 bilek, 100 bilek uj, kaq. Kjo dalimi, për mu, kush mjep, tjep, kaq. Aji për mua ma mirë, kom qenë ma mirë dhe. Berisha ka bon gjithat mirë, që nësot. Edhe, aji ashtë. Po, aji pravaj ka bon gjithat mirë, aji ka bon. Si Berisha nuk vjen njëri. Ai ka qenë burr shteti. Edhe është. Sa ti taj, mos të tjerë kanë vegjël ta. Ha në Kospo. Ha në Kospo, ja. Ta jo. Po që jam e mirë që ka fërsta një përishë? Gjithat mjetë një ka po. Rrugën e kombit, si shtete, si gjitha, gjitha. Po, jo ajo, po gjithë qoqëria një e përmbysi sistemin. I miri keqë ti që ishte. Pasaj, tjetër gjë ka për shumë industrinë, buqësinë, të gjitha gjërat. Sala është tjetë burë, dhe, sala. Sala e represion, për tjetë, se sala s'ka burë me. Se? Ha? Se? Hapi rrugët, bej rrugët, njërë zu dhe pension plot, të tëra gjithë ka bërë. Do dojë të vinte prapë kua salës? Sala për zvjetë dhe me sal plakë. Gjithë mirë ati ka bërë përdojë. Konkretisht që? Të gjitha, hapje në vendit, të gjitha i ka bërë. Kurse këto mafiozat po lujnë me popullin. Ka bërë një gjithë të mirë, kur u vë kryetar bashkije, kjo duhet virët kryeministër. Lushin Basha, ka bërë një gjithë mirë shumë. I riparoj ato që kishtë e bërë Edi Rama. Në fakt, në fund të 8 viteve, unë nuk jam i majtë, por në fund të 8 viteve a i dyfishoj pagat dhe pensionet, mas 8 vite. Kjo është e vërtet, kjo është e vërtet, ishë pozitive. Dhe këtë, në qofë se vinë pushtet, po të mbajnë, bravo i qofë. Tirana ka përmisimet maja, si në kone sa lidhë dhe tani. Dhe në është, në kam dishuar gjithë shka, para ma. Për i ka i pensionet një dhjetë e po, që ne jemi më të vrafri nga gjithë. Jo në Balkanin për endimor, në gjithë bëzë. Po përse nuk i rriti sa liu pensionet? Po i rriti se i gjithë i ben. Në asë sa nga ka rriti. E kisha i qinë i gjithë, e ka shku 170 vitë. Kjo është realiteti. Po rriti është? 5 vjetë që ka Edi Rama. Ma ka rritë 2 e nga 2000 euro. Kushe ka rritë më shumë? Saliu apo Tirana? Saliu? A i ka rritë më shumë. Kushe? Saliu e ka rritë më shumë. Kjo është në që pozitive, pra? Pozitive, kjo. Ti thu që të mira ka bërë, a e ta ka bërë mi ka bërë programin. Pa programi është iluzion. Të spajës bëtoj, ka bërë të mira.